Artan Hoxha kër.cënohet me jetë pasi nxori audio-përgjimin. Gazetari zbulon prova të reja. Gazetari Artan Hoxha ka publikuar dje një pjesë tjetër të audio-përgjimit lidhur me ngjarjen e 21 janarit, ku dëgohet komunikimi në radio i drejtuesve të gardës të cilët japin informacion mbi vetëndodhjen e tyre. Teksa ishte e ftuar dje në një studio televizive, gazetari thot se ky regjistrim është i gjatë dhe kasetën e plot ja ka çuar familjes së Alex Nikës, një prej viktimave të 21 janarit. Ndër të tjera, Hoxha shprehet se ky audio regjistrim është gjetur tani pasi nëse do ishte zbuluar më herët, do të ishte bërë publik. Në bulevard ishin kamerat cep më cep, ndaj kjo ngjarje nuk mund të mbyllet, sepse është gjaku i atyre që janë vrarë aty dhe nuk shlyhet me asgjë. Kaseta originale që e ka të plotë e disponon familja Nika. Unë kam dorëzuar në polici, çfarë unë kisha në dispozicion, më tej nuk jam i autorizuar. Kam kërkuar të vihen në hetim nga i pari tek i fundit, për të ndihmuar hetimin, se këtu prevalon hetimi më shumë se detyra ime si gazetar, kurse familja Nika e disponon të plot dhe ka thonë që do t'a vërë në dispozicion vetëm të spak, deklaroi ai. Ndërkohë gazetari investigativ Artan Hoxha thot se ka marrë kërcënime pasi publikoi audio-përgjimin e gardës në protestën e 21 janarit të vitit 2011. Madje Hoxha theksoi se kërcënimet që kalojnë çdo normë etike kanë shkuar në adresë të bashkëshortes së tij. Ai tha më tej se me bashkëshorten ka diskutuar për të denoncuar rastin, por nuk e ka bërë pasi s'ka besim te prokuroria. Diskutimi me bashkëshorten time këto ditë ishte për shkak të kërcënimeve që i kanë ardhur dhe e kalojnë çdo normë etike. Unë jam i mësuar dhe jam i pandjeshëm, por bashkëshortja më tha të kallëzoj këtë çështje në prokurori. Por unë i thash se unë në prokurori nuk po zgjidh dot këtë çështje që është me kaq rëndësi, jo më të zgjidh diçka time personale dhe ndërkohë që ka dhe ngjarje të tjera. Kjo u bë për shkak se hyri në ciklonin e politikës. Unë kam ndjekur shumë kolegë në media dhe mendoj se në punën tonë mbrojtja numër 1 është profesionalizmi dhe sa më korrekt jemi me punën që bëjmë. Kjo është gjëja e parë që të mbron. Këto ditë ajo që më shqetëson më shumë nuk është kërcënimi pasi ndonjëherë kjo gjë më bën përshtypje. Kur nuk më shkruan njerëj, më është kthyer në lakmus. Më bezdis dhe më mërzit pjesa që njerëzit që i njoh shumë mirë më thonë që të bëj kujdes ose më thonë mos dil natën. Mos dil vetëm, bëj kujdes se çfarë pi, kujdes se ku ulesh. Unë mundohem të mos i marr seriozisht këto gjëra, por kur ti thon disa veta, atëherë kjo nis të bëj përshtypje. Në vlerësimin që bëj kohës, është kjo që politika të bëj punën e tij. U shpreh ai.